Do doja të merja edhe një komend nga kolegu Ermal Via sa i takon këti operacionit të Reneas, por edhe të policisë së Durrësit që Glidona përmendi. A ka pasur si qëllim kryesor kërkimin dhe informacione më tej rreth Ervis Martinaj, apo kanë qenë ngjarje të tjera? Ka patur në fakt një operacion sa i takon kërkimeve apo kontroleve kryesisht në disa banesa apo në disa zona ku dyshohet se personat caktuar mund të kenë organizuar le të themi rëmbimin e Ervis Martinajt. Ky është një dyshim i parë i prokurorisë së Kurbinit, ndërsa përveç zonës së Shiakut apo zonës së Durrësit, operacionin janë kryer më herët edhe në qytetin e Vlorës, në disa zona kryesisht në qytetin e Vlorës. Në një hotel saksisht është zhvilluar një operacion apo më sakt janë zhvilluar disa kërkime apo dhe marrje në pyetje personave që mund të kenë patur dini. Duhet të thënë në fakt që deri në këto momente prokuroria e Kurbinit është prokuroria e cila udhëheq hetimet sa i takon pistës së rëmbimit. Pista e rëmbimit është një pistë zyrtare tashmë, ndërsa deri në këto momente nuk ka asnjë të dhënë nëse ai mund të jetë rëmbyer apo mund të jetë ekzekutuar nga persona të tjerë përveç kallëzimit të familjarëve të tij, një kallëzim që është bërë prej datës 8 gusht, pra saktësisht kanë kaluar 2 muaj nga dita në cilën ne po flasim, ku Ervis Martinaj sipas familjarëve ka humbur kontaktet me ta dhe është dukur. Ndërsa kërkimet e forcave RNA apo dhe forcave tjerë të policisë kriminale janë përqendruar në fakt edhe për shkak se Ervis Martinaj është një person i shumë kërkuar pasi ndaj tij është lëshuar një urdhër aresti në maj të këtij viti si një person i përfshirë në operacionin Plumbi i Artë. Duhet thënë që autoritetet zyrtarisht, qoftë policia, qoftë prokuroria, deri në këto momente nuk kanë mundur të provojnë që Ervis Martinaj mund të jetë vrarë apo mund të jetë zhdukur. Është vetëm pretendimi i familjarëve, familjarë të cilët pretendojnë që Martinaj, sikundër e kemi përmendur shpeshherë, mund të ketë ndodhur diçka. Policia beson se ai është gjallë Ermal? Tyre fillestar, ndërsa në zhvillimet dy mujore, prokurorisë së Kurbinit, e cila është duke kryer hetime intensive sa i takon kallëzimit të familjarëve, deri në këtë moment nuk kanë asnjë provë dhe asnjë shenjë që Martinaj të mund të jetë zhdukur, përveç pra të mund të jetë marrë qëllimisht nga persona të caktuar, përveç kallëzimit të familjarëve dhe disa prova që ata kanë mundur të sigurojnë kryesisht përmes denoncimit të familjarëve. Nga hetimet intensive të policisë nuk ka dalë deri në këtë moment asnjë shenjë që Martinaj të mund të jetë rëmbyer apo mund të jetë ekzekutuar nga persona të ndryshëm.